Dhe tani do ftoj këtu pra jush një humorist që ju e njihni, është pranë meje, bëhet fjalë për Nexho Shabanin. Se s'me pesha mis. Po, Nexho. Nexho, dhe ju do të thoni diçka për dashurinë? Jo, përshëndes gjithëve. Po, po atjetër, se unë e kam i gru shpi. Cila është dashuria juaj? Unë pa lidhim me një dhurat që qoha gërus. Pa, pa mblenë gjanë për salimentin. Pa, edhe eva një dhurat bukër. E ambalu a shumë e shumë bukër. E hapi, kur po avi plunë. Tha që kja më, ashtë maja birës që keme në ba bukën. Falem nërës, e ju përshëndes gjithve, në gëzuar Hasan Valentinun. Një djali ri, i dopt i shreti si me gen kalam i ashtëm, po atjetër për San Valentino i pel, edhe i përpozonin vajz. I thet, ju du shumë, i thet, zemra jem e thet, ju thifës i magnet. E shep kja vajzër, maru me i shreti i dopt. Dhe qka mërë se ti, e kësë i me kënë dras. I këthet kësë i dras jam, pa jam dras me gojsht. Në kote munizmit, shkojnë gratë artistikës e bo qitjen poligon në barlej. Edhe ju shpërdojnë atërës, fjegon shpërdojnë ka katër fishek, i fusin pushë, marrin shenjë, panë në gratë asë njëna, nuk i afrojt tabelë si që. Këj oficeri tjalliri, shkodani, shkafti, thëtë një gjoni të rajthët. Objektivin nuk ashtë arritë, thëtë partia pretë. Këj objektivin u arritë, që 100% thëtë, pesër thëtë, pa për jashtim thëtë, dhe gjitha keni me mpru, fotografiat e vjerëve. Edhe i qojnë të gratë fotografiat, i merë i oficeri e i vendan në të leta. Marën gratë shenjë, fillën në krytë vjerës. Fillë të leta. Objektivi u arritë. Përsëri prep një me munizmin, unë kam pas një shok, ha pas punu në konserva në shqimore, a i mërë për shumë për e të, se me fanë vjallëte, a gjena, se atër pjetë si kanë genë rogat, vetëm mërëte, mërëte pa mërëte me shumitë, si dhejnë. Prejtori së mundet me e kapë, edhe shkën me jatë prek, atët administratë prejtori e ja kontrollojnë shpinë. Ja bëjnë shpinë, lamsh nuk i gjenë kërgjom. Pa atër janë kurit e mujtë me dalë, si me dhonë, pa ta njëti shkak shem paritori guzhinën, dhomen, tana, e të shtërngojë t'i dhe, dva ka bënë! Qa kefe qokët paritori, pse pa më fynë? I poshtër i dhe, ku e kefe fotografin e shokët e në verë? Ky rëziku të u drilë i maru më kretë. I dhe, për në të familjes paritori, partje jam të e vlanë, edhe i ka taku ati. Në rrugë drejt në lesh, sa kishtë arë arsina, dy makina, një veturë e tiranës të unjitë për pjetë, një veturë e shkodës të ullë poshtë. Huk janë rëndë rritë atë shkodërani, frenën e i tiranësi, shëpë kjo shkodërani për e pasyret, frenën edhe kjo, helë kjo shkodërani, thëtë. E rë shkodërani, vakabonë. Pse së mindrojnë të rritët? Që pa kemë e dhe dhëtë? Pse së mindrojnë të rritët? A, të rritët e kemë fjarën, fëtë kështë këtë në? Para, fëtë, pse së mindrojnë? Fëtë kështë, në vetin rruheqë. A ta kam vjallë linjën tyja? Peshë në pazartë vjetët, pjetët aty, janë haqyp, jevë gjithë si e dhejnë. Edhe ta fmitë veqëllë të ullujtë futbolat e ma gjyfsh, urzojtë njenë në paltë.
shkon të uqashmi, qëfar që amënit, kur është e fijati, ishte bolë lëmbol, i këthej hoqes, a jam e moj. Hemre reshit, i shife me fëcina ma djali, ata lajmë, apo të mbajmë i tjetër. S'kishin fejmër se, s'kishin fejmër se u dhëmë të sapuni. Para një, zonja zëtëni, para një hajnë 20 ditë që ishim në Tiranë, në rastin e 55 jetohet të rëvisës të eni, në fëtëj Filip Qakulli dhe koqën e vole, edhe ishin fëtëm, profesor Paulin Selimi, Kolet Pepa, Sander, Uruqi, Zëv Heda, edhe unë. Unë e lash edhe në fundë se janë maj vogli. Eshte ori koqe mikrofonin, kur mërë dhe rada fa, zonja zotni, tha, po do t'ju prezentoj, tha, një humorist popullor në Shkodër, Tirana fa, se një fa, por Shkodër ashtë idhull, tha, e dojnë shumë, Pexho Shabani. Aty ishte ambienti gjithë persona VIP, ishte gjeveritarën. Sa kapëm mikrofoni, i thamë, i urova për revisten, i thamë, zonjës, hëtni mund ka një frika shumë, i thamë. Pse më thëjnë? Pa jam të upo aty në bitist, zotnive VIP, i thamë, i ta të havarin. Pa unë jam i mal, i thamë, si kiosk, ta pa më shemë. Rritë se kena prep. E peri sot në napin rritën jeshile. Unë jam në gjo tipi ftoft, shkoj për njallë dhe me pjenë troft, kotë me thoni kalli coft, em një jem kur mosu shoft, se si hes, gjithmonë jam njëft. Jam në zhvija djallë Shkodran, më janë rritë leshnat një tri plam, tanë Shkodën e marrën kam, do ma bajnë vorin me i han, faje trini nuk milan, shtrium në hije veç në në than, preferoj pulat pav jam, në tavolina baj hatan, për pilav zemra më qan, prite zët pëpata mi shpranë, qepi pullat pa qëlpan, për majmun me dojnë tiran, me lan babe, me lan nan, për një mitës nuk flas me vlan. Unë jam në gjos simpatiku, pseudonimin kam besniku, kur bin pëllaf së më qon kriku, kam defekt si elektriku, mullë shgull si që kapiku, los të filmit debatiku, në shtabë lazën mosh në të ligu, si herëm me kërkon vigu, për nuk di pëse s'pa me cmiku, tavolinat tani fiku, qatë baj unë s'taban insigu. Unë prem në gjosh shqiptari, për bëftek unë bëhum zhari, i vihaku qdo lokali, si da mos më ka fri kristali, se klientat unë janali, unë jam kretë si Butros Gali, maj strajtë para jo si kali, këshiltarë më zjulli hekali, du me fjetë për smelendjali, ta në gazetat mi falë vali. Unë pram në gjotë dashnia, kryte mushun plët me thënja, as njëherë së me dzenë taksia, reakcion me ne pjahënia, terrorist jam nërkusinja, me delnanër veçqinia, ku ashtë pilaf jashtë partia, për bëftek pëhum silia, kur binë paqë me hekë policia, me një dashmë ka zanë dashnia, me fut në hel e kërkon shosnia, kur s'mi apin pronet e mija, rofra mi shërakia, qa kam barks më dinastësia. Kam të shonin të selvia, ma më një rama se e bia, kur s'ma në vizën Greqia, se i ha ishët si Turqia. Në i zatë kuqen edhe ti prap nuk ndalove. Dhe tani doftojmë për...